ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فلن دريمي تقن الله سبحانه وتعالى سيرشنيا فاتذا مشير الله محمد صلى الله عليه وسلم شكتتي ذا جثة تشيفة سلمة مير ديري ديتنا جكيمة تاني نرابشت قبتينا قديرت تقتيمت تلاوت سبحانه وتعالى تشتيبة تلاش براي جشت شتيلوة إمامت إن شاء الله سبحانه وتعالى قبو بلقيم بس انتار من بس وطا تكارت حديثة جبريل صلى الله عليه وسلم كوية قمسوة اتاقة تفيس نكبر منفن وبالقدر خيره وشره مبسوة نتقتيمنا الله خير نتميرة تكتيت سيا الله سبحانه وتعالى يتقتن بالربط فنياز في المشت قديري është prej besimit në rububie, në atë se Allahu subhanahu wa taala është Zot dhe sundimtar dhe i gjithfuqishëm. Dhe kjo tregon për forcën dhe fuqinë e Allahut subhanahu wa taala, cili është një, se sa fuqi ka Allahu subhanahu wa taala, dhe se këtë kadar gjithashtu e kanë besuar edhe mushrikët e Mekkës, tek të cilët është dërguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe Kurani është zbritur në gjuhën e tërë. Allahu subhanahu wa ta'ala i ka caktue besimtarëve me besu dhe veprat e mira u ka caktu dhe i ka bo sebepet aj dhe i ka dash të sebepe, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala ka caktu kufrin dhe mëkatet dhe shkacet e kësaja dhe i ka bo të urejtura të besimtarët. Kështu është besimi ehli sunit, besan se Allahu subhanahu wa ta'ala në i ka ban këtë iman, veprat e mira, sebepet në i ka ban, mi përdat kësijat, mëkatet i ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe e lejoj në këtave me gjithë gjuhët tona e shprejhim se Allahu subhanahu wa ta'ala i ka caktu këta, dhe me këta nuk themi se Allahu subhanahu wa ta'ala ka bo kezë diqka. Nëse themi se Allahu ka caktu mëkatet, Allahu ka caktu këta dhe këta, dhe dhvim më vonë dyshimet e fraksioneve tjera që nuk e definojnë se kurna imanin dhe deri në Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo të regon për fuqin tash të Allahu subhanahu wa ta'ala përgjithshme dhe krimin e plot që ka bo aj dhe urtësin më të fuqishme që ka Allahu subhanahu wa ta'ala, se ka urtësi Allahu subhanahu wa ta'ala në ta, e ka caktu sendet dhe i ka ditë më herët. Kjo ditëria Allahu dhe dhvim etapat e kaderit është prej kaderit, është prej një pies e etapave të kaderit, e ka ditë Allahu subhanahu wa ta'ala plus edhe e ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe e dim se e keqe se e keqe e cila caktohet është e caktuar nga Allahu subhanahu wa ta'ala, është në çështje të cilat ka ndikuar Allahu te vetë keqja. Mirë po, Allahu si Allah nuk përkatësohet në keqje. Argument për këtë çka është, ka thonë dua Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Wa sharru laysa ilayk." E keqja nuk është atë Zot. Do thotë çdo vepër që del buron nga Allahu subhanahu wa ta'ala, fjala po shkot dole thjesë apo caktimi i Allahut, nuk është e keqja ajo. Mirë po, kur ndodhej tek njerëzit ndonjë, është e keqja, e normal. Pirja e alkoolit, bënia e fesadit, shpërndarja e shirkut, bënia e kufrit, të gjitha veprat e këqija, shejtani, krijimi i shejtanit, vepra e shejtanit, gjithë ato janë krijuar. Argument për ta është fjala Allahu, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allahu i ka kriju juve, edhe ato çka veprojnë ju. Pra kjo nuk na mohon neve, nuk na dërgon që të mohojna se Allahu subhanahu nuk ka kriju diçka. Po, ka kriju Allahu subhanahu taala. I ka kriju këtë sebeb. Edhe gjitha këto, edhe kufrin, edhe shirkun i ka krijuë Allahu subhanahu wa ta'ala. Dërsa, e keqja nuk është tek Allahu, as tek veprat e Allahut, as në cilësitë e Allahut subhanahu wa ta'ala. E as një fije zullumi apo të padrejtë nuk përkatësohet Allahu subhanahu wa ta'ala. Pikë tjetër që është më rëndësi, nuk plotësohet imani i njeriut derisa
beson kaderin në Allahun subhanahu wa taala. Nuk plotësohet imani. Do thotë, ku thon nuk plotësohet, nuk do të thotë se pjesa tjetër e cila e mete pa plot është valide, nuk është valide hiç pranohet tek Allahu. Do thotë është kafir, është kafir jo besimtar, ai njeri i cili nuk beson në caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Derisa bindet se çdo vepër për i cili e ka hik, nuk e ka godit, ata e ka pas kader. Nëse ka dosh me martu filan qikën, nëse ka dosh mu bo filan mjeku, nëse ka pas këta dhe ata shpresa me ndodhë dhe me mu bo, apo shkojmë me event me bo diçka një qëllime dhe nuk ndodhë, kjo konë me kader dhe me caktim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo konë e caktume. Qëka të ka hik, e ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala. Lem jekun li usibe, sekond e caktume me godit ajo. O ma asabe ka lem jekun li uhtiek. Edhe qëka të godet nga Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e konë që مسمت هيك يا كيف استخدم الله سبحانه وتعالى اذا المقادير لا تكتب قبل الخلق فرا تختيمي اسين دبا اش دبا 50000 بيت برا سكريو نيرز ثم رفعت الاقلام باستا ينغريت لابس تشهد الله سبحانه وتعالى يذكر الحديث اول ما خلق الله القلم فقال له اكتب مسبار يا الله سبحانه وتعالى كريو لابس يكاثون شكروي ذاك شكروي جدا سن لابسي Çka do të ndodh? Pra ka shkruar edhe çket ders këto. Edhe çket takimtorën e ka shkruar. Çdo send, në të ardhmen, çka kemi bën, çka do të vjen deri ditën e gjykimit, e ka shkruar kilaps dhe nuk fshihet kjo. Juffet el aqlam, juffet el suhuf. Është thar ajo, më thënë ka shkruar ajo. Nuk ka më, jesh tha në letër ngjyra, nuk thehet prapa. E ka shkruar Allahu subhanahu wa taala. Dhe nuk ka shpëtim nga zjarri i xhenemit vetëm se më në shtruk ti kaderit me besun këtë kader që Allahu subhanahu wa taala ne ka caktuar neve. Dhe nuk i plasot imani thash atë njëri cili nuk e realizon këtë besim në Allahun subhanahu në këtë mënyrë. Pra, ai cili s'beson në kader ka problem rububie, ka problem në besimin në Allahun se është Zot i gjithfuqishëm dhe dyshon në fuqinë e Allahut subhanahu wa taala. Mirë, por neve nuk do të thonë nëse besojnë në kader në caktimin e Allahut subhanahu wa taala se dorëzohemi në kader. Dorëzohemi caktimit të Allahut. Sepse çaj Allah dhe çaj lafs që ka bërë për Allahu me shkuca të caktimit të vetën, që ka ditë për neve se kush do të jena dhe çfarë vepra do të bëna, nuk ka dashme këta me të tregu neve se ndeni, mos bëni punë të mira. Fleni. Mi pa Allahu subhanahu wa taala ma kader ka shkruajtur edhe veprat zellshme tona që do t'i bëjmë, namazin ton, dhikrin ton, punën ton, mësimin ton, gjitha veprat e mira për xhenet që na shtin. I ka shkruajtur Allahu subhanahu wa taala. Po për të, kur kanë pyetur sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Muhamedi alaihi wasallam, i ka thonë ja Rasulullah, neve veprat që i bëjmë, a janë kon caktuar me të Allahu? Ajo. Ka thonë po caktuar me të Allahu subhanahu wa taala, gjitha veprat që do të vinë. Ata kanë thonë thathime al amal. Pse të veprojnë ja Rasulullah? Pse më punu ata? Pse po lodhni? Kal, ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i amalu veproni se të gjithë ju jeni të lehtësuar për ata që jeni krijuar. Për çka na ka krijuar Allahu neve? Me adhuru Allah, mirë po, dikush e ka ndru këtë adhurimin e Allahut në mëkat. Me mas respekt ndaj Allahut, e lën Allahu në çatçi. Fa man ata wa taqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiru lil yusra. Suratu Lay. Kush i jep dhe bën të mira, fa sanuyassiruhu lil yusra. Fa Allah. Do t'i lehtësojmë të letën atina. Ai cili bëhet kopratës dhe nuk jep dhe nuk bën punë të mirë, nuk ka dëshirë mirë, nuk ka këshillim me musliman, nuk e udon musliman vaçi edhe për vetë dhe shumë rrot, nuk ka qëllime të mira të larta, atë ela Allahu çështë sikur që është. Pra, i'malu fa kullu muyassir lima khuliqa la. Dhe prani se gjithë Allahu ja ka lecu rrugën të cilën e kanë zgjedhur ata njerëzit. Pra kush don për njerëzve, me adhuru Allahun ja lecon Allahu se bëhet për me adhuru ata. Edhe ka qëllime të mira. Dhe kush don devijimin ja jep Allahu ja servon devijimin atij dhe lën Allahu subhanahu wa taala ta në çat që don. Pra kjo është bot një periudhë mia vite sa jam shemb, na ka lënë Allahu subhanahu wa taala të lirë. Në këtë ka thënë se men sha fa yu'min wa men sha fa yakfur. Kush don për juve let beson, oroptë mi. Kush don për juve let beson. Kush don për juve let mos beson, let vot kafir, let vot mushrik, let vot mujrim, kriminal dhe shumë rast se është i lirë. Dhe Allahu jep sebeb atë që na i bën ai sebeb. Mi po dhe ka dënimin të mëdhëmshëm të Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra ka deri qenë ka prej rububijes në Allahu subhanahu wa ta'ala dhe prej plësimit, besimit në Allahu subhanahu wa ta'ala. Hadith ka ardhë nga Abdullah ibn Amr ibn As nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot inna Allah katabal maqadir qalaik. Allahu ka taktue
caktimin e krijesave qabla an yakhluqa as-samawati wal-ardh, para se të krijon qiell dhe tokën Allahu, bi 50 alf sana, 50 mijë vite më herët. Wa kana wa qala wa arshuhu ala al-ma, dhe throni Allahu ishte mbi ujë. Ka thonë hadith tjetër Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kullu shay'in bi qadar, çdo send është me qadar, me caktim të Allahut. Hatta al-ajz wal-kays, derisa edhe dobësien të cilën e ka njëri, mos mundja për diçka, është me qadar të Allahut. Çmund të bëj? Do me mësu fevës një faqe, në njëherë ki bo më katë, su në mësën, apo je i lë, su në mësën, mirë, su në mësën, kishë me kadarë të saktim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe kur je i zelë shumë, mos më rënë atë zelë shmëri që ta ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, e ki pre vetit, vi po kishë me saktim të Allahu subhanahu wa ta'ala. Ka ardhë nga Aliu radhiallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu 'abdun hatta yu'mina bi arba', nuk ka besuar asnjë rob derisa të beson katër çështje. Dëshmon se nuk ka të dhurorë tjetër me merit pas Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe se Muhammedi alayhissalam është i dërguar i Allahut në të vërtetë, ti beson vdekjes, ti beson ringjalljes ditën e gjykimit, u yu'mina bil qadar, ti beson caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe çështja tjetër është që duhet njeriu të vërteton për Allahun se ka vullnet. U yudullu Allahu adh-dhalimin, thot Allahu i devion zullumqart. U yef'alu Allahu ma yasha, sot Ibrahim. Dhe Allahu ban çka don. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala në ka neve krijesa që në ka krijuar, dhe ban me neve qka të dën aj. Pra nasi besimtar vërtetojnë se ka vullnet Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe besim tu që ndron palca e besimit në Allahu subhanahu wa ta'ala, fshehtësia e besimit në Allahu subhanahu wa ta'ala, se kaderi është fshehtësia e tauhidit, njësimit në Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala shumë sejnë dhe kam shef për shumë krijesave. Mirë po, disa krijesave jo ka tregu diçka. Mirë po, çështjen e kaderit zdin kur kush kurrë. Ka disa çështje alamete të kiametit ka tregu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam shumë rrof. Mirë po, përgjithësi kaderit më tregu zdin kur kush. As ndonjë melek, as ndonjë pejgamber i afër te Allahu subhanahu wa taala, as ndonjë rob e vlija i Allahut nuk din kurrë për Allahu subhanahu wa taala për këtë çështje. Dhe nuk është çështja e mendjes kjo. Me hi mendja, me holumtu për ta, me thonë se si është, ku është. Nëse njëri thellohet në këtë, atëherë vjen shejtani dhe shfrytëzon ata. E ky është ajo palca e besimit, se shejtani e dim se kemi armik të Allahut subhanahu wa taala, ai ka mjetet e veta. Këtë mendje që të ka dhënë Allahu subhanahu wa taala, kjo është për të vërtetuar imanin në Allahun subhanahu wa taala. Mi po një të rast mund të shfrytëzo shejtani për të kundërtën, nëse rast është më thell dhe fillon me filozofu dhe nuk e ndalesh aty ku ndal selefi dhe pejgamberët dhe sahabët, ku janë ndalë, nuk ndalësh, atër ka mundësie me të futë në këtë detë thellë, sikur që ka qytë Aliu radhiallahu anhu. Detë i thellë, apo oqean, rrasën qëtët nuk di, pas të me notu dhe me u këthi prapë dhe me dalë prej ti. Allahu subhanahu wa ta'ala gjithashtu në ka të reguse, o le ka të dharajna li gjehennem këtira min e insi wal gjin, shumë prej e gjinja dhe njerëzë i ka caktu Allahu më kanë gjehennem. Dhe kjo është drejtësia po, e pa drejt nga Allahu. E ka caktu Allahu, drejtësia është prej Allahu subhanahu wa ta'ala kjo. Sepse në ka të regu Allah që ata njerëzi, për të cilët njerëzi Allah subhanahu wa ta'ala ka të regu pejgamber dhe edon arsyetimin Allah, nuk i kalon të lirë Allah. Sepse Allah subhanahu wa ta'ala ka kriju njerëzi, ka mujtë mi kriju ata edhe mi thonë ju i në gjenem, ju i në gjenet edhe usas. Mi për pëse edon Allah arsyetimin, si stafë në hadith ka arë nga Muhammedi s.a.s. nuk ka dikush që edon udhrin arsyet ma shumë se Allah. Uli dhalike, arsële rusul, mu për të i ka dërgu pejgamberët, që mi të regu njerëzve. Nga Aliu radhiallahu anhu ka ardh, i ka thonë njani, e khbir njani qadar, më të regu për kadere. Ka thonë, ta i kun mudhlim, është rrugë e ertë. Fela të slukë, humus hec, fe adë sual dhe ka përsejit, kale behrën amik është, ka thonë, dhejt i thejlë, la të lgjeh, mës u fudën të. Gjithashtu e ka përsejit, kale, sirrullah, është sekret i Allahut subhanahu wa taala, mos pit për ata shumë. Këtu kur thot mos pit për ata shumë, nuk është mirë që besimtari mos me kuptu kaderin që e ka qëllimin, apo dyshimet mos me dëmantu. Mirë po mos himë mendu vet kur je, edhe pa dituri. Duke mos bë dallim mes dhe urdhave të Allahut. Se Allahu subhanahu wa taala shpesh kemi përmend që është patjetër më usharu në këtë rast, çështja e kaderit ka dhe urdhra. Urdhri Allahu subhanahu wa ta'ala, apo ndalesa e Allahu subhanahu wa ta'ala në kadar, në caktim. Dhe urdhri apo ndalesa e Allahu subhanahu wa ta'ala në ku? Në shariat. Nuk ban mi përzik të dija.
ka dalim e saj dhe asaj. Allahu subhanahu wa ta'ala për besimtar, për neve alhamdulillah në ka bo besimtar e ka caktu në kader edhe me falë namazin në edhe në kader edhe në ka urdhru Allah këtu dhjet janë bashku të këna më për ta se kush prej njerëzë bashkon të divullnetet e Allahu ta shpëta në kader edhe në shëriat dhe kemi caktim të Allahu në shëriat ka raste kër mushriku ban shirk zina gjie ban zina vjedh si vjedh a ka vjedh me katerin në Allahu ta jo ka vjedh me katerin në Allahu me caktimin në Allahu mirë për qaj Allah në shëriat ka ndalu nga jo për ndënja hikmet urtësi Allahu i ka lan njerëzit lirë thëmen shëthëm kush do let besan kush do let mës besan kush do let vjedh kush do mës vjedh i ka lan të lirë Allahu subhanu ta në dunja njerëz kësh një periudh në ahiret a mu mi bo njerëz shka dojnë zdu me hinë gjenem nëse të njën a mund me thonë zdu me hinë gjenem Allahut su një thot Allahut e fut a thonë gjenem a zdan po hinë gjenem dhe kështu me rath pra i ka lan Allahut i sprovon njerëz pak në këtë dunja njerë pa dhe i sprovon vet njerëz me këto sende dhe i ka sprovu disa naiva të cilat kanë rrallë këto dyshime të cilat kanë dalë gjatë historisë islame edhe kemi edhe sot njerëz të cilat thonë e bën mëkatin të thotë mes pafazdosh Allahu se kisha bën këto sikur që kanë thënë mushrikët law sha'a Allahu ma abadnahum po të mos kish dash Allahu nuk do të kishim adhuru por Allahu don Allahu thotë çka inna Allahu la ya'muru bil fahsha Allahu nuk urdhon punësia Allahu nuk urdhon punësia do të thënë vazhdim të ajit do të thonë kadhalika wajadna abana kështu kemi gjetur babalat ton që Allahu subhanahu wa taala i drejtë nuk e u mohon ata sa i kanë gjetur babalat kështu po me të vërtetë i kanë gjetur babalat në çat fe nuk e adhuru putat idhujt mirë po Allahu nuk i ka urdhëruar ata me bota Allahu subhanahu wa taala ka caktuar kadar ndërsa nuk i ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala ata kështu thotë shejhu Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah vendimi e ehli sunnetit në këtë kapitull dhe kapitullat tjera është ajo se çka argumenton Kur'ani dhe Sunneti dhe nuk dalin prej binarëve të Kur'anit dhe Sunnetit. Pra kanë për qëllim këto nuk him me filozofue, me këshir tjerë çka thojnë për kader. Mi po, na kemi burimin e diturisë Kur'an dhe Sunnet. Edhe nëse na qujnë njerëz neve fanatik. Se fanatizmi nuk është në Kur'an dhe Sunnet, po fanatizmi është tek të tjerët. Ndërsa Kur'ani dhe Sunneti janë mbrojtur nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe në çdo sen çka ishin fort ton. Kush janë fort ton? Sahabët, selefit mbrojtur nga grupi i shpëtuar dhe para ndihmuar nga Allahu subhanahu wa taala. Pse themi për ata? Pse marrim nga ata? Domethënë Allahu subhanahu wa taala ka qenë i kënaqur nga ata, nga rruga e tyre. Wa man yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Kush prej njerëzve thot largohet nga rruga e pejgamberit. Edhe kujt e pastaj? Wa ittabi ghayra sabili al-mu'minin. Ka mund të thonë Allahu vesh rruga e pejgamberit në usos. Ka thonë wa ittabi ghayra sabili al-mu'minin. Dhe pason rrugë tjetër pas rrugës besimtarëve. E kush ka qenë besimtar atko? Ata, sahabët ka qenë besimtar. Në wellihi ma të wellah. E lajmë thëtë Allah në qatë që ishtë, unë ishtë gjehennem, dhe fusim gjehennem, ose atë më sira. E sa përfundimi keq, është ki. Dhe thëtë, me këta nëzirim se, kush në qatë që janë konë sahabët, radhi Allahu anë, qatë besim e kemi. Dhe për kaderin dhe për cilësi të tërat Allahu, dhe për gjdo kaptin, kështu e kemi na. Kështu thëtë Shekhu l'Islamin të imja. Dhe se në ishim thëtë muhajirt dhe ansart. Në qatë që ishte Ebu Bekri dhe Omeri dhe Aliu dhe Osmani dhe gjithë sahabët Sa'd ibn Waqqasi dhe Radiallahu anhu dhe këtu me radhë nuk kemi nevojë për filozofinë e tjerëve as për mendimet e tjerëve edhe ato të cilët i kanë pasuar këta me të mirë sikur që është Imam Ahmedi rahimahullah Ebu Hanifja rahimahullah Imam Maliku dhe tjetë djetarët e Uzai Ibn Mubarak dhe këtu me radhë djetarët e selefit që i ka dërguar Allahu subhanahu wa taala zonë 100 vjet apo më shpesh në atë kohë për me ripërtri fejën e Allahu subhanahu wa ta'ala u ka të dëkhala fi dharë ki gjemil a ajanu l'kaime bi enfusiha thot na i besojmë gjitha qështjet të cilat i ka Allahu subhanahu wa ta'ala gjitha vepër që i ka Allahu subhanahu wa ta'ala dhe për vepër të Allahu të shëtë kadere dhe cilësit ajt i ziri ka wafalu l'ibad dhe i besojmë se Allahu i ka kriju veprat e njerëzë wa gajru afali l'ibad dhe jashta veprat e njerëzë i ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala wa ennahu subhanahu ma sha akan dhe se qka don Allahu ndoth O ma lam yashay lam yakun dhe çka s'don Allahu s'ndodh. S'ka mundsi me ndodh diçka pa dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Argument për këtë çka është? Hadith apo ajet. Wa ma tashauna illa yasha Allahu rabbul alamin. Nuk do ndën sen tio vetëm se çka don Allahu subhanahu wa taala. Fala yakunu fi al-wujud shay'in illa bi mashi'ati wa qadari. Pra në gjithësi nuk ndodh diçka vetëm se me
dëshirën e vullnetin e Allahut dhe mëcaktimin e Allahut subhanahu wa taala. La yamtani alayhi sha aman sha. Nuk ka mundësi më pengudi kush më thon smuj, nëse don Allahu subhanahu wa taala diçka. Bal huwa qadirun ala kulli shay. Sadbar Allahu subhanahu wa taala ka mundësi me bëj çka mos. Wa la yasha'u shay'in illa wa huwa qadirun alayhi. Nuk don ndonjë send, ndonjë vullnet nuk e ka vetëm se ndodh. Wa annahu subhanahu ya'lamu ma kana wa ma yakun rasai subhana. Ingritur çoftai la qadirur çoftai. E din çdo sen çka ka ndodhur dhe çka do të ndodhë në të ardhmen. Wa ma lam yakun law kana kayfa kana. Yakun dhe çka s'ka ndodh. Po të kishte ndodh, si do të ndodhte? E din Allahu subhanahu wa taala. Këtë ta ndin. Faqad dakhala fi dhalika af'alu al-ibadi wa ghayriha inqtahin adha dhifrat in yarzu hadha jlasan wa qad qaddara maqadir al-khalaiq rika saqtuwa sendet e krijesa ve Allahu subhanahu wa taala para se me kriju qaddara arzaqahum ika kriju Allahu rizqun in yeriot e jelin in yeriot dhifrat ative wa katab dhalika wa katab ma yasiruna ilay dhe ka shku gjithta dhe e ka shku se si do të jenë varr çish do të darin para Allahu subhanahu wa taala dhe jlasan çka do të bëhen ata njerëzve se ka mundsi dikush për njerëzve me kon fillim njëri mirë në fund dhe me pas përfundime e kësaj kurrë që na ka treguar në hadithin e Ibn Mas'udit me një plan edhe ndrohet libri caktimi i Allahut subhanahu wa taala edhe pse ki caktimi i Allahut subhanahu wa taala si bëhet nuk bëhet vetë vetë jo ka se bëj në jetën e dunjas kështu që i bën njeriu jo që i bën zullum Allahu subhanahu wa taala edhe ndrohet libri dhe vdes dhe bëhet për banorët e zjarrit edhe kundër ta ka mundësi dikush për njerëz më jetuesi si mushrik edhe në fund jetës vetë ndron Allahu subhanahu wa taala vjen koha e caktimit të Allahut subhanahu wa taala ndrohet libri dhe vdes si musliman e njerë, kjo është me rahmetin e Allahut subhanahu wa taala, sepse ki njerë, ndoshta ka pas ndonjë khair të madh në zemrën e vet, me të cilën Allahu subhanahu wa taala dhe ka udhëzuar ata. Pra, besimtarët na besojnë në krijimin e Allahut subhanahu wa taala çdo send dhe kaderin e Allahut çdo send që ka caktuar, wa mashi'ati li kulli makan, dhe vullneti i Allahut është në çdo vend. Qoftë jashtë kësaj bote, në gjithësi, në vende të cilat nuk ka mri as drita e syrit njerë ku nuk ka mri, ekziston vullneti i Allahut subhanahu wa taala wa ilmuhu bil ashiya'i qabla an takun dha ditoria Allahut ka qen para se te jen send çi besoni e besojna caktimin e Allahut wa taqdiruhu laha wa kitabatuhu iyaha dhe i ka caktuar Allahu dhe i ka shkruajt ata para se me qen ndërsa për këtë zë me kaderin kemi sekte dhe fraksione i pari fraksioni që i ka dal dhe ndër të parët që ka qen pas xavarizve janë kaderit të cilët nuk e besojnë caktimin në Allahun subhanahu wa taala. Dhe thonë se Allahu subhanahu wa taala nuk i ka ditë sendet, apo nuk i din sendet. As nuk i ka ditë marrë, dhe nuk i din Allahu, i din kur ndodhin, sikur krijesat. As nuk ka pas shkruajtur me diçka më hart edhe shumë rrallë. Yaz'umun annahu amrun wa nahy, dhe mendojnë se kjo gjithë çka është për kader ka qëllimin urdhë nga Allahu pa ndalesë. Wa huwa la ya'lamu man yuti'uhu wa sa Allahu nuk e din se kush e respekton dhe kush nuk e respekton, kush i bën mëkat dhe kush nuk i bën mëkat. Por vetëm thjesht ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala për shembull të fal namazin dhe mund dëgjuar, mirë por nuk e ka ditë Allahu subhanahu wa taala këtë. A thu pse e kanë bërë këtë? Pse kanë thënë këtë? Ka i ka ardhur dyshim atij. Duke dasht nga kjo. Duke hik nga ajo që i thash më herët se Allahu subhanahu wa taala vetë që e caktoi. Ka mos ka mundsi Allahu më caktoi në dhjetë dikush. Nuk ka mundësi me ndodhë diçka që Allahu ka ndalu. Dhe kështu me radhë, s'ka këtë, se ka ditë Allahu. Se me pas ditë, s'ka mundësi. Dhe thotë pse? Se fillimisht ta kanë muhu hikmetin e Allahu, subhanahu wa taala. Nga kush e ndikue? Nga ndikue nga gjitha filozof. Që sot njerëzit më të madhe i rrisin, si kuq është Ibn Sina dhe Ibn Rushd dhe tjertë, nga ndikue prej Platonit, Aristotelit dhe tjerëve, të cilët fillimisht kanë besu se ka Zot, është një fuqi binaturore. Dhe besojnë se kjo botë është kriju pa vullnetin e qasoj i fuqisë mirë atyrore. Besojnë se kjo botë dhe gjithësi rastësisht është nda nga vullneti e asoj i fuqisë mirë atyrore dhe është shëndru kjo. E pastaj, këta të njëtit thojnë për të fuqisë mirë atyrore që nuk ka cilësi, nuk shef, nuk ndëgjon. As një cilësi se ka, kur një farë cilësi, as vullnet nuk ka, kur gjon nuk ka. Vetëm ka urdhnu edhe s'ka ndalu. Ka nërë të tjetë, më mirë pak. Edhe këta e mohojnë hikmetin në Allahut, urtësin në Allahut. E kur të mohojsh urtësin e Allahut, subhanahu wa ta'ala, sepse nëse dikush për njerëzve, o lillahi l-methel u l-ala, Allahut i takojnë, shembujt më të mirë. Si shembuj ka prua dhe Allahut në Kur'an, dhe për amirës nga përdor. Ka urdhru me një sentë. Baba për shembu. Fëmiju në urdhran. Me shku në shkodhë. Dhe pastaj, e denë se nuk ka shku në shkodhë. Por shumë, që të zbulan se qka ban, ku ka shku për shumë. A është kjo hikmet, a është kjo një farë urësie, se ka shujt, a ka shujt që s'ka mujt me ndaj,
Me çu me zërë në shkollë, yes, se ka bëhta, i përka shujt. Edhe Allahu subhanda ka urci, walillahi al-mathalu al-a'la. Hikmeti Allahu të shumë e madhë se ki hikmeti njerëzë. Urcija Allahu të shumë e madhë se ki urci. Mirë për i kalon Allahu subhanda kështë njerëzë. E këta duke dash Allahu subhanda me e pastru nga kjo cilësi, se nuk mundet Allahu subhanda, kanë qequn vetëm në atë aspekt se nuk mundet. Sikur me pastan dikush tani për babën se kin s'ka mujt me ndal deri levet mos me shku shkollë. Edhe kështu më radh. Ka mujt me urdhërua me zar. Ka shëqur vetëm në një aspekt. Ndërsa ehli sunet i tham, sa herë që shon në përgjithësi dhe i nxjerr argumentet nga ku? Nga Kurani dhe Suneti. Konkluzat dhe tezat i nxjerr nga ku? Nga Kurani dhe Suneti, jo nga të tjerët. Ndërsa të tjerët bidatçit i nxjerrin prej tjerëve, pastaj mundon pikë Kurani dhe Suneti me xhet argumente. Në ky është dallimi mes neve dhe ative. Pun tjetër që është më rëndësi këta kaderi, që ka ndonë kohën Ibni Omerit, hëllian, dhe të përmeni rastin, se bashku ka ndonë, këta kaderi e kanë posë qëllimin e mirë, mirë po ki qëllim i mirë, e arsjet e këta, nuk e arsjet e argument është rasti, Ibni Omerit, radiallan, kanë ardhë dhe prej tabiinve, të cilët i kanë posë abës, se kanë po pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kanë ardhë Ibni Omerit, në Medine, prej Basrës. Këtë fjallë të pari herë që kanë zirë, qëtë ma'bed al-Juhani, kjo konë, një farë filozofi për si libra është marë, e kanë zirë i parë që nuk gëdhen Allahu subhanahu s'ka ndodhë për kaderin. Dhe kanë shku të Ibni Omerit dhe janë. Dhe ka pas hejbet, ka pas frikë aspekt njërëzë të dhej, për Ibni Omerit. Thot njoni e prita, shok janë të pyse, mi pas e vetë dhe filova e pyta. I thash, kanë dalë disa njerëzi, të na, atë janë Basra, një rakë, sot është Basra, kanë dalë disa njerëzi, thënë se nuk ka kader, s'ka caktim të Allahu, o enë në emrë anfë, dhe se puna është këtë e rastishme. Rastisht ndodhin sendet. Jo që Allah i ka ditë, apo i ka caktu. Kër në dëgjë Ibni Omeri tha, të regoj tha ative, enë Ibni Omar, se Ibni Omeri, Abdullah Ibni Omeri, djali Omerit, është për ative i distancum. Nuk janë muslimarat. është i distancum për ative, e të regon hadithin e Gjibril, a.s. Gjash kushtet e imanet dhe se, Preja sa është iman bil qadar khairihi wa sharri, me besuën në qaderin e Allahut, saktimin e Allahut për khairin dhe sherrin. Pra, kështu i kanë hinë ative, këto dyshime. Dhe sa ata kanë pretendu se asë mushrik, asë Ebu Xehli, dhe ata tjerë të këtë që kanë bëha, dhe pra Allahu subhanahu nuk i ka ditë ato dhe pra të kësia që kanë bëha dhe Muhammed s.a.w. Asi i ka shkrujt Allahu subhanahu wa ta'ala se Ebu Lehebi do t'ja ban këta dhe këta dhe këta, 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 këta. Në anë tjetër, i kemi tjertë, të cilët që në gjeberije. Këta kanë dalë si rezultati qkajtë, këta kanë dalë si rezultati asajt kondërtës. Sëherë ka posë sekte dhe fraksionet të cilët kanë dalë në anë dhe kondërtë, sëherë. Për me ndrejqë kështë diska. Ata kanë thonë, që kështë e përmena, se neve na urdhëran Allahu me bofa tjetër. Së kemi kërni farmakatina, gjeberije, për së të që gjeber, gjuna arabet gjeber, dhe me thonë me bofa diska me zërë. S'kam vullnetin në heq. E kanë muhu vullnetin e Allahut subhanahu ta'ala. Edhe këta se kanë tamam. Dhe ehli sunneti i mesën, i cili vërtetan se ka Allahut vullnet dhe ka urdhë dhe ndales, ka shëriat dhe ka në kadar. Kështu është ehli sunneti. Dhe thotë, i ndanë sendet dhe i sëron sendet dhe i konkluzat i nëzirë nga Kurani dhe sunneti. I ka përmenë Shekhul Islam Ibn Qayyim etapat e kaderit se si Allahut subhanahu ta'ala i ka caktua ta. E para është dituria Allahu subhanahu wa ta'ala mbi sendet qabla an yakunaha para se të ndodhin ata dituria e Allahut e plot para se të ndodhin sendet do të para se mi kriju Allahu kur aqon Allahu kan Allahu aqon Allahu dhe nuk ka pas kur gjë me Allahu subhanahu wa ta'ala hiç pas të kur dash mi kriju sendet i ka kriju Allahu subhanahu wa ta'ala e ka dit Allahu në çat kohë dhe më herët e ka dit Allahu subhanahu wa ta'ala se çfarë ndodhin sepse dituria e Allahut është e plot nuk i fshehet Allahut asnjë as pa hiç as një fije e hodhë. Kjo është e para. E dita, pasi që ka ditë Allahu subhanahu wa ta'ala, i ka shkrujt ata. Tek ai, nazal, qabla al-khalqi as-samawati wal-ard, pasi që mi kriju qetë edhe tokën, ai i ka shkrujt. Kur? Lafsin. Awwala ma khalaqa Allahu al-qalam. Mas pari që ka kriju Allahu lafsin, i ka thonë shkruj, dhe ka shkrujt gjdo send, fajara, dhe ka shkrujt gjdo send, që do të ndodhë dhe ditën e gjikimit. E treta është dëshira e Allahut subhanahu wa taala, e cila dëshirë dhe vullnet i Allahut subhanahu wa taala i përfshin gjitha krijesat, pa përjashtim. Dhe nuk përjashtohet nga kjo asnjë send. E katërta është krijimi. Kur i ka kriju Allahu subhanahu wa taala dhe ekzistimi, u ka dhënë ekzistencën.
فالله خالق كل شيء الله كريوس إجدا سيندت وما سواه مخلوق وإجدا سيند بس الله أشت كريس فرا أبار أشت تورية e Allahut. E dyta, shkrimi që ka shkruar Allahu subhanahu wa taala. Dëshira, vullneti e Allahut subhanahu wa taala dhe krijimi e Allahut subhanahu wa taala. Krijimi i njerëzve, i gjithave, i veprave, kupton. Se i tregon në etap se si në mënyrë kronologjike. Fillim ka qenë detyria e Allahut. Pastaj ka qenë shkrimi dhe dëshira e Allahut subhanahu wa taala, normal që dëshira ka qenë edhe më herët. Kur don dëshira e Allahut subhanahu wa taala është një vepër fiilie në herë, don Allahu dhe e bën diçka. Ida arada një kunë kun fejekun, kur donë me bërë diçka Allahu, thot, bëhon dhe bëhon. Mi për këtë duhet me vërtetu njëri, a kupta. Qëtë e në sendet kryesore që edhe ta pas të cilët duhet me vërtetu njëri. Nëse nuk e ka njërën pështive, nuk ka besu, në ka darë, në caktimin e Allahu, subhanahu wa ta'ala. Nëse thot dikush e Allahu s'den, hin u ba sigur kaderit. Nëse thot dikush e Allahu, subhanahu s'ka shkujt njët, hin ma ata. Sepse ato dhe me pasru Allahu, subhanahu wa ta'ala. Këtë tjerë, që ka mohin? Vullnetin e Allahu, subhanahu wa ta'ala. Edhe krimi që këta i kanë besuar edhe mushrikët se Allahu subhanahu wa ta'ala i ka thënë kështu më radh. Do të thonë ai njeriu i cili refuzon këtë është kafir, nuk është musliman. Mirë, por nëse është dikush i ri në Islam, sikur që kanë qenë sahabët, shpesh e kanë pyetur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, la yukaffar nuk bëhet takfir ai njeriu për çështë të kaderit. Më përto edhe shehu Islam Ibn Taymiyyah përmend se meselet e irxhas dhe kaderit një çështje abstrakte, nuk shihen mesi e kupton dhe nuk ka mundësi me ditë njeriu, këtë janë lajme nga Allahu. Nuk ka mundësi njeriu me ditë edhe me mend këta. Më përtarë si e tot njëri më këtë qështje më shumë se tjerat, mirë por nëse njëri jo, polemizon me dikan dhe ja ban të qartë, i tregon ajetet dhe hadithet dhe etapet dhe kështu me radhë, me dituri, dhe ashtu se bindet të thërë, ban kufër a njëri direkt dhe ban me bote këfir. Mirë por nëse njëri dyshon këto sende, së janë përlimet qështje abstrakte për ata, para se me i ditta, apo para se me i shqaru nuk gozan njëri me bote këfir dikan piktive, që i refuzon diçka për kësaj. Mi po Ibn Omeri ka bote këfirta Ma abedel Gjuhaniun i cili është i pare i cili kanë zirë Sepse ke ka më hu dhe diturinë Allahut subhanahu wa ta'ala Ka ndodhë rast që për fjallën e Allahut subhanahu wa ta'ala Ka polemizu Imam Ahmedi me muatezirit e kozë vet Ka ardhë njën i për ative ka polemizu për fjallën e Allahut subhanahu wa ta'ala I thot, atër Imam Ahmedi së aherë normal prej edepit, etikës, polemikës është mi këthijë në qështet më të vetra Se atë fjallë që ka thonë Allahut subhanahu wa ta'ala ka thonë edhe me Ka thonë po, kefart të billahi l'adhim. Kemo kufr ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala. Qish, diturija Allahu subhanahu wa ta'ala. Nëse zdin Allahu subhanahu wa ta'ala, kushde? Nda kështë më rrath. Pra thamë se, e keqja si e keqja, ku është në qështë që kur ndodhin, të vet, e keqja, kur ndodhin, me fjul, mbi qështë të cilët bin vepra, ajo është e keqja. Mi për caktimi Allahu s'kot keqja. Asa në të krahu shejin, ka thonë Allahu, ku khairu lakum, ndashtë disa sende, i urrani, është më mirë për juve. Sikur që ka ndodhë dhe rastin e Khidrit, alayhi sallatu wassalam. Khidri, kur e mbyti atë fëmijë, a konë ma haje për ata. Edhe shumë sende tjera të cilët ndodhin gjatë jetës njerëzve, mos e kishë bëhë Allah, a konë ma keq për njerëzit. Mi po njerëzit janë agjula, nuk kanë insanu agjula. Njerëzit mbutën dhe i dojnë fëmijat për një herë. Interesin ative dojnë me ngji për një kohë, me një herë. Edhe kështu më radhë, gjitha sende që ndodhin, ka njëri. E, kënaqurit me caktimin e Allahut subhanahu wa ta'ala, ka polemik të djetarët, disa kanë thonë që është sunet dhe kështu më radhë, më kënaqë me kaderin e Allahut subhanahu wa ta'ala, edhe kështu më radhë është sunet, është mirë. Mirë, po më mërzit, nuk është haram, nëse mërzitesh, se të ndodhë një sen, një fatkeqësi. E me uqesh nuk është sunet, me uqesh. Po njerëz për selefit që transmetohen, ka kesh kur ka vdek djali, për shembull. Ka buqesh, sikur që transmetohet për Fudhail ibn Iyadh. Dhe kështu më radhë. Mirë, po kjo nuk është më e fortë se halli kujna Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Gjendja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kur i vdiq Ibrahimi, çajti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çaj, kjo është halli më tamam. Ta thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam këtë rast, zemra mërzitet, wal ainu tadma. Shini çan, wala naqulu illa ma yardhi ar-rabb. Ne nuk themi vetëm sa që kënaq Allahu subhanahu wa taala. Çfarë ta themi vetë? Nuk themi diçka tjetër. Pra thamë, e keqja nuk kthehet asnjëherë تك الله سبحانه وتعالى رغمان تشكيه في هذا دعاتي كما والشر ليس إليك تط عباد بن صامت كورا كان بيت نيوني في ستيفة ديانفة كي كاشكو ما بيت عبدالله بن عميري كثان يا بني أوتي ديالوش إنك لن تجد طعم الإيمان تي نكي ما جيت نكي ما شيو إيمان حتى تعلم ديري ستديش أن ما أصابك لم يكن ليخطئك ستكاتك قديد بريسين دفا نكي كاباس فرمسمت قديد سكاموي بتهيك ka godit 100% وما اخطاك لم يكن ليصيبك لا تشكا godit te
s'ka pas shans me të godit. Semi'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kund dëgjoj pejgamberin sa ka thon inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam masbari ka kriju Allahu lapsin ka thon u shkruaj ta qala rabb wa madha akbi ka thon ozot ka shkruaj lapsi ka thon uktub maqadira kulli shay shkruaj caktimin e çdo sendit hatta takum as-sa'ada dëndot dita gjikimit ja bunayya o djalosht e kum dëgjoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam man mata ala ghairi hadha falesa minni kush fdas diçka tjetër pas kësaj nuk është prej meje. Do thotë ai njeriu i cili nuk e ka këtë besim, nuk është musliman, patjetër besimtari duhet të pas këtë. Edhe kjo thash është sirri fshehtësia e besimit në Allahun subhanahu wa taala. Dhe kjo hyn në mbulsinë e besimit që ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thalath man kunna fi wajada bihi halawat al-iman. Tre sende kush janë e ka shijuar në mbulsinën e imanit. E fundit është ka me urrejt mukthie në kufër. Sikur që i urejnë në hudhë në zjarë. Sa njëri cili është në kufër, vetëm se është në zjarë. Ashtu njëri o kupton, urejnë ta bëjë kufër me kaderën në Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.